Se më të të sekat. Mirë, a është dashur ndonjëherë që në territorin e Mujahedinëve pra të ishin kryer kontrole më të herë pashershme? Duhet të ketë një arsye. Nuk e di, çfarë kontrolli do të kërkosh në një mënyrë apo në një tjetër, aty do të ketë një arsye të shëndosh për të bërë kontrole, pastaj sepse ata, nuk thash, ata nuk gëzojnë një status ekstraterritoriali në atë vend, por gëzojnë statusin e azilantit politik. Dhe janë njerëz, gëzojnë ato të drejta politike, të drejta njerëzore, siç kemi dhe ne si shqiptar, pa çka se ata nuk kanë shtesë si shqiptare. Kështu që ti dhe unë nuk besoj se do kishin dëshirë që të na vinte policia sa ishte kishte qenë te dera e shtëpisë për na bërë kontroll. Kështu që në rastin konkret dhe unë gjikoj domosdoshmë që kur s'ka një arsye, kur s'ka një vendim gjykate, nuk ke arsye as të shkosh aty. Po çfarë? E kuptova. Mirë, çfarë mendoni se dashmë të ndodh me raportet tona me Mujahedinët? Raportet tona me Mujahedinët kanë lidhje fare, në pyetja duhet të ishte çfarë do ndodhin, çfarë ka menduar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Mujahedinët. Sepse neve nuk e se na dogji shpirti për Mujahedinët kur i morën ata këtu, që një kërkesë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, neve si kundër kemi qenë historikisht dhe mbetemi dhe urrejt mos jemi, më thonë gjithmonë lëpirësit e më të madhit. Thjesht kemi dashur që të bëjmë qokën, që dukemi të mirë me ata, të dukemi vasal të ndershëm kundër tyre, e bëm këtë gjë me një lloj edhe dashamirësie, edhe me një lloj hipokrizie, pa kërësi ka. Funditës edhe ne kemi jemi popull emigrantësh dhe neve dikush na kanë pritur që në kohët e shekullit 19 e këtej, kështu që në fund ditës unë e konsideroj këtë normale pjesën tonë të Mujahedinëve këtu në Shqipëri. Pastaj se çfarë do ndodhi me politikën amerikane në raport me ta dhe me Iranin, sepse të thash, është një luftë diplomatike midis Iranit dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës për shkak të armëve kimike dhe bërthamore që ky vend tenton ose ka, sipas gjitha gjasave, kështu që nuk është çështje shqiptare.